E tani miq të dashur, erdhi koha me realizu edhe intervistën tjetër, të cilën e kemi paralajmëruar qysh në fillim të këtij edicioni. Unë edhe Jeta tani kemi kënaqësinë që studion ta ndaj me humanistin Albert Lubeniqi, i cili ka përfunduar sfidën e radhës duke bërë 45 ditë eci në këmbë nga Kaselli i Gjermanisë e deri në Prishtinë. Pra dikon 19.000 kilometra. 1900 Po, kilometra. 1900. 1900, falë, nisëm dullën 4-0 muse. Okej, 1900 kilometra nga Kaselli i Gjermanisë deri në Prishtinë, edhe kemë na tregu specifikisht qysh tek krejt ka shku kjo se kogja sfiduse. Kemi pas edhe atë në lidhje direkte kur ke qenë gjatë rrugtimit, po tash e ke realizu me sukses. Qysh ke si eksperiencë? Ka qenë një eksperiencë shumë e mirë. Ka qenë eksperiencë më e mirë se ato sfidat e kaluara, ajo me bicikletë dhe ngjitja në Kilimanjaro. Pra, ma lehtë ose ma mirë ke kalu me këmbë se sa me bicikletë. Se bicikleta mjaft ndimes është kështu. Po kjo rrugtimi në këmbë është më i gjatë, sepse unë kam rrugtu 38 deri në 42 kilometra parafërsisht. Maksimumi për një ditë i kam bërë 47 kilometra në një ditë. Okej. Albert, nuk ke qenë vetëm, ke qenë edhe me, po besoj edhe me bashkëpunëtorët e tu, me krejt ata që kanë pas dëshirë, ndoshta me qenë pjesë e këtij rrugtimi, apo jo? Në për segmentet caktume, kom pas edhe familjar, edhe shoqëri, që me kanë përkraj, si me mjete, po ashtu edhe me bashkë rrugtim. Sepse unë kom pas një moto, një euro për kilometër, po ashtu edhe për bashkë udhëtarë që kanë bashkë rrugtu me mu, po ashtu edhe për ata kom dhëru në donacion nga një euro për kilometër. Po çka të ka motivu më shumë ti me marrë këtë vendim, edhe pse ke zgjedhë pikërisht për fëmijët dhe personat me nevojat veçanta si qëllim kryesor kësaj nisme? Unë që disa vite me radhë i bëj gjithherë për fëmijët dhe për njerëzit me nevojat veçanta. Po pse pikërisht për këta njerëz? Sepse këta njerëz kanë shumë nevojë për ne. Unë e kom pa nga Kilimanjaro që kesh vitën e kaluar, i kom pa se kërkesat janë shumë mëdhaja për këto kategori, për këtë jam shtyrë edhe ta bëj edhe këtë rrugtimin e kësaj radhe në këmbë nga Kaselli për në Prishtinë. Po na trego pak për rrugën, në cilat vende ke kalu, cilat vendet kanë bu më shumë ti përshtypje? Rrugtimi im ka qenë për 7 shtete ndryshme, prej Gjermanisë, Çekisë, Austrisë, Slovakisë, Hungarisë, Serbi dhe këtu në fund në Republikën e Kosovës. Gjatë këtyre 45 ditëve, sa ditë të vështira i kisha? A kisha ndonjë ditë shumë të vështirë që ke thonë, po dorëzona? A ke pas asnjë momente? Ditë vështira kanë qenë disa herë, mi po mu dorëzu jo kur, sepse unë kom pas vullnetin ta përfundoj këtë sfidë deri në fund. Për këtë arsye është edhe sfidë, e sfidoj vetveten, a mund t'ja dal kësaj puna apo jo. Okej. Tha që ki pas edhe bashkëpunëtor, edhe gjithë ata që tu kanë gjinë aty ku kanë mujtë dhe kanë kontribua aty ku kanë mujtë. Kure fillimisht e ke propozu idenë, ju ke tregu që janë dikun 1900 kilometra që kemi me i bun kam nga Kaselli i Gjermanisë në Prishtinë e tjere, qysh ju ka tinglu kjo ide të tjerve dhe cilat kanë qenë reagimet që i ke marë? Ka qenë pak kapshme për shumicën, sepse 1900 kilometra me rrugtu për mbi 20 ditë, kjo është shumë e vështirë. Ata tregojshin se me vetur me udhëtu 1900 kilometra është gjatë e lenë në këmbë. Mirë po, me shumë sukses e kom bërë këtë rrugtim. Po si u prit kjo iniciativë gjatë rrugës, për shembull nga njerëzit që i ke taku në vende të ndryshme, çka të thoshin? Mas shumë të më ka përkrah familja ime, shoqëria e ngushtë, po ashtu edhe njerëz të vullnetit mirë që u lajmërshim kohë pas kohe. Po ashtu me kanë përkrah edhe bizneset në Kosovë, Gjermani, Zvicër, Suedi, pra në tërë Europën. Po, cila ka qenë dita ose përjetimi më i paharrueshëm kështu që e ke pas në këto 45 ditë rrugtim? Dita ime më e paharrueshme ka qenë në Hainburg të Austrisë, kur kam pasi dëshirë të ngjitem lart në një mal, ku kanë qenë në atë kohë 900 dhe 300 vjetë para erës së re, kanë qenë viste të banuara me ilirë. Edhe atë plak e kam kërkuar dhe e kam gjetë, aty ka qenë përjetimi më i mirë i imi. Okej.
Le të rikthehemi tek udhëtimi që e ke bo këj fundit nga Kasseli në Gjermani me 19.000 kilometrat e mia. Okej, a ka dojë gjithçka si pas pritshmërisë tënde gjatë krejt rrugtimit? A ke pas diçka që ndoshta ka dojë prej kontrollës ose ka shku që ndoshta ti nuk e ke menu në fillim? Jo, nuk ka shku asgjë, çdo gjë ka shku pra si pas planit. Unë para se të nisem e kam bën një farë plani, ku do të ndalem parafërsisht. Për këtë arsye, kam caktuar datën 18 prill, që të jem me 1 qershor në ditën botërore të fëmijëve këtu në Prishtinë. Po për shembull, a kishte ndonjë sfidë fizike ose shëndetësore që u paraqit gjatë atyre ditëve, gjatë kohës kur ti ishe duke ecë? Vështërsi fizike nuk kam pas as pak, por pas disa fluskave në mal, kur të rrugtojsh mbi 40 kilometra, ato janë gjë normale që fluskat në këmbë, dhimbje të lehta, ajo është normale. E ke marrë vetën, je rikuperu shpejt. Okej, shumë mirë. Po cili ka qenë reagimi krejt atyre që ndoshta sfida jote edhe plani edhe misioni jote në fillim o dok që tha ti pa kapshëm, cili ka qenë reagimi tyre kur ka rezultu mandej suksesshëm? Nuk besojshin, shumica nuk besojshin, sepse është 25 ditë të janë shumë gjata, mirë po vullnetin më të madh e kam pas për njerëzve mirë që çdo herë më kanë përkrahur, e po ashtu gjatë rrugtimit, sepse kam qenë në për rrjetet ndryshme sociale, u lajmërojshin njerëz, kanë bërë në për rrugë magjistrale edhe nga 20 km, 20 km vetëm për më taku mua. Me kanë sjellë ushqime, pije, që i falenderoj gjithë ata që me kanë përkrahur gjatë këtij rrugtimi. Pra ti gjatë këtij rrugtimi ke kriju edhe shoqëni të re, edhe njohje me njerëz të ri. Shumë njerëz të ri, shoqëri të re kam taku gjatë këtij rrugtimi. Po si ka ndiku kjo eksperiencë në mënyrën e të menduarit për ty edhe perspektivën për jetën, ndoshta të ka ndru diçka, të ka ndru naj bindje, ke thonë që okej, për që të sanë komenu që në fillim është ndryshe, po për shoqë që në ka ndryshe? Si të them... Edhe në aspektin psiqik edhe në atë emocional? Në aspektin psiqik ka kalu çdo gjë siç është më smirti. Kur i kom po që ta njerëz janë duke më përkrahur atë shumë, unë ka pas vullnetin që edhe ma shumë të bëj për këta. Unë gëzohem, di vitin e kaluar, kur ka ardhur kamioni me ndihmë nga fondacioni Human Bridge, çdo ditë në familjen time apo në shtëpinë time kanë ardhur 5 deri në 10 familje ndryshme dhe kanë marrë ato ndihmë. Gjithë kanë qenë njerëz me nevoja të veçanta, e kjo më ka shtyr mua që prapë të marr sfidën e re. Po si mundet me kontribu ose me ndihmu edhe njerëzit e tjerë që nuk kanë pasur deri tani mundësi për me ndihmu? Ata shumë deri me tani kemi mbledhur mbi 19.000 euro, e kushdo që dëshiron për njerëzve vullnetit mirë, më na ndihmu, unë në Lezhë të lajmëroj në rrjetet e mia sociale me emrin Albert Lubenici, edhe aty do e japi xherollogarin, sepse unë nuk jetoj në Kosovë, nuk kam xherollogari Kosovë, sepse unë jetoj në Gjermani, e kjo arsye është pak ma vështirë sepse nuk kam hapur tu xherollogari. Mirë, po në rrjetet e tua sociale mundet me ra në kontakt me ty edhe me u marrë vesh për ndihmat që dojmë i bo. Gjithsesi. Okej. Deri tash ka pas persona që janë lajmëruar dhe që kanë dashur me kontribu në çfarëdo lloj mënyre apo jo? Deri me tani janë lajmëruar mbi 120 vet. Pra kemi mbledhur mbi 19.000 euro, edhe shumë biznese në Kosovë na kanë ndihmuar, na kanë përkrahur, ku i kam edhe vetëm një pjesë tyre këtu në këtë triko, vetëm një pjesë tyre, i kërkoj falje të tjerëve sepse nuk ka pas vend, edhe për shkak të kohës, s'ka mu t'i vendos në për trikot e Po shpresoj që kanë me u lajmërua edhe shumë njerëz tjera, dhe ndoshta edhe individ kështu të vullnetit mirë që dojnë me qenë pjesë e këtyre iniciativave të tua. A ken plan me bëj iniciativat të tilla kështu tjera për me mbledh fonde? A ken ndonjë plan tjetër në një të ardhme të afërt apo po relaksohesh një herë për kësaj të fundit? Për këtë sfidë shpresoj që çdo ditë ende po lajmërohen. Ne kemi vetëm 2 kamioni kemi të paralajmëruar për të ardhur nga Suedia nëpërmjet fondacionit Human Bridge. Edhe pritet që ditët në vijim të vendosim edhe për sfidën e radhës, po një momentalisht
duhet më pak të pushoj, tanë që dëshihemi. Po, pak po pushon, po a ke mendu se çka dëshiron me bo në sfidën e ardhshme? E ki pak në plan, kështu çka ki me bo? Ende jo. Ende jo. Duke s'po do më na jap detaje deri sot të realizon kështu dhe më ardh prapë në studio më na tregu. Deshta ta përfundoj këtë sfidë siç është më së miri. Po. E tash do shohim ditën VM apo javën e VM dhe do vendosim me shoqëri sepse mu më përkrahin shumë familja dhe njerëz e vullnetit mirë që janë shoqëri Golaj, Miftar Pukaj, vllau im Armen Lubeniqi e shumë të tjerë. Se të bën falë. Merr ideja edhe nga shoqëria jote edhe nga njerëz që të përkrajnë për këto planet, apo jo? Gjithsesi, se kur dëshoj të bëj një sfidë, unë bisedoj me shoqërinë time të ngushtë edhe atëherë vendosi si t'ja bëj. A t'jep më shumë vullnet kështu kur të përkra familja dhe shoqëria? Si të bën me undi kjo pjesë kur përkraje, pastaj më në formë për me i bo këto sfida? Përkrajnë e familjes time e kam gjithmonë. Po ashtu edhe të vajzës time, cila është 19 vjeçare, ajo çdo herë me përkra, si me bashkërrugtim, si me gjitha. Po, çfarë mesazhe dëshironi me përcjell me këtë akt edhe me këto aktivitete që i bën për komunitetin e mërgjimtarëve dhe për shoqërinë në përgjithësi? Që të bashkohemi sa më shumë për të ndihmuar këtyre kategorive, sepse ato kategori e kanë shumë vështirë, sepse këtu nuk janë të rregulluar gjitha me shëndetësi, për këtë arsye i bëjmë edhe këto sfida për të ndihmuar këtyre. Kryesisht mërgjimtarët, të paktën kështu mendoj unë edhe besoj që shumica mendojnë njësoj ne që jetojmë këtu në Kosovë, mërgjimtarët janë shumë më lehtë të qasshëm për edhe shumë më entuziast për me ndihmue me kontribu në aspektet të ndryshme të humanizmit. Po, sa i përket këtyre iniciative të tua, ke pas shumë që janë lajmëru nga mërgjimi? Dikon 70% ka qenë nga mërgjimi, mi po kem pasë edhe biznese nga Kosova që në kanë ndihmuar shumë, të cilët i falenderoj në përmjet atyre kategorive përfituese. Unë po besoj edhe krejt që janë duke na shiku tani edhe kanë me pa këto iniciativa tua që ndoshta nuk janë djeni, kanë me u paraqitë dhe kanë me ndihmu edhe nga Kosova më shumë. Shpresoj që do na përkrojnë sa më shumë që na përkrojnë, ne do sjellim më shumë donacione nga Human Bridge, nga Fondacioni Human Bridge. Normal. Çka të ka mësu kjo përvojë për vetveten? Si të them, për vetveten që sa më shumë të bëj këso sfidat për të ndihmuar këtyre. A mendon këtë këndvështrim që e ke edhe këtë ndjenjë kaq të madhe të humanizmit me e trashëgu edhe të krejt të rinjët të nepërit mbesat që i ke në familjen tënde edhe sa po rezulton e suksesshme kjo? Po ashtu, kjo veç vazhdon në familjen time, sepse përpos vajzës time më përkrajnë edhe fëmijët e vëllezërve, motrave të mi, gjithë përpos që kanë ecur së bashku me mu, ata kanë dhënë edhe mjetët ndryshme të saktuara, ku gjitha janë në rrjetet e mia sociale. Gjatë këtij rrugtimi që ka zgjatë 45 ditë, a ke pasur ndonjë eksperiencë interesante, ndoshta qesharake, ndoshta, por edhe ndoshta edhe të sikletshme me raste që kishe dashur me nda me neve? Qesharake ka qenë vetëm një në Serbi, ku gjatë rrugtimit një serb aty i moshua dikun 65 vjeçar, tha sa ecë ti rrugës kot e jam e ndihmo në punë aty, unë i thash, s'kam kohë se jam duke shku për Kosovë, e ai nuk me besoj. Kjo që e arsyeja. Ka qenë shumë qesharak. Nuk besoj që e nisë në kom. Nuk besoj që jam shqiptar, që jam duke rrugtu në për Serbi. Okej, plus në këmbë, edhe ka thonë me sigurive që është duke buajgore. Sepse ata nuk janë të mësuar në këmbë, me çantë në supe, pa me bicikleta kanë po shumë, a ju në këmbë, edhe për këtë arsye nuk me besoj ke plus që jam shqiptar, jam të rrugtu në për pjesë të Serbisë. Mjaft interesante. Po, mjaft interesante, po njëkohësisht a e ke pa edhe si të rrezikshme atë pjesën aty me kalu, se nuk është që janë ata edhe fort mikprica për neve. Edhe fort besueshëm nuk janë. Ata nuk janë as pak besueshëm, mirë po ata nuk e dini çka janë në shiqim të parë, edhe për këtë arsye çdo gjë ka shku në rregull edhe në për Serbi. Pra nuk e qenë as pak kështu i shqetësuar ose me atë pjesë?
Jo, në çdo herë kom tregu qëllimin tim që jam duke shku për Kosovë, kam qëllim humanitar, nuk kam vrej diçka që kanë kundrej. Po këto sfida që i ke realizu me biciklet, sfidat e mëhershme, na tregon ndonjë moment interesant që të ka ndodhur për atyre sfidave, kështu gjatë rrugtimit? Kanë qenë mati para 2 vjetë, 3 vjetë, edhe atë kem pas kështu gjë ndryshme, me po kjo ne ka qenë mas mirëti edhe mas interesante, sepse, si thash edhe ma heret, njerëzit kanë bërë nga 20 km apo nga 1 orë me kanë kërkuar në për rrugë në për Serbi, ose Hungari, ose Austri, vendet ndryshme. Këto kanë qenë ma interesante, sepse rrugtimi me biciklet nuk kam pas komunikim me njerëzit, sepse unë çdo ku kom etë me biciklet, e këtu në këmbë kam qenë ma shumë në komunikim me njerëzit. Po njerëzit kur të kanë dalë, a ke mendu që kanë me të vënu për me mbri kështu për 45 dit? A jenë dalë me ta? Normal që unë jam dalë, e kam pi edhe nga një kafe, edhe kam bisedu, edhe kemi... Unë po mendoj që nëse nuk ishe nalë shumë me njerëz, edhe ma shpejt kishe orë. Për 43 dit. Unë e kam pas planin për 25 dit, çdo gjë ka qenë e planifikume, plus minus gjysë orë, 1 orë atys. Sështë që Nuk ka lujtë shumë rrë. S'ka lujtë rëllë të malë. Okej, shumë mirë. Iniciativat e tilla në këmbë, a i shekun i gatshëm me i marë prapë? Po, prapë jam i gatshëm vetëm për t'ju ndihmuar atyre njerëzve, atyre kategorive. Mirë, pra do më thonë kemi me mujtë me të pa përsëri duke marrë kësi iniciativa dhe prapë duke ecë në këmbë, po ndoshta kime marrë edhe dikon tjetër, ndoshta kësaj radhe jo vetëm vetë kështu. Shpresoj që do me përkrohen edhe tash iniciativa tjetër, apo sfida tjetër, ende nuk e di sakt që do e bëj, po me ku do të regojnë për rrjetet e mia sociale, cila do jetë sfida e radhës. Pra kemi po aktivitetet në rrjetet sociale. Mirë shumë, faleminderit shumë për minutat, për kohën edhe që ke ardhur sot këtu në studio dhe kemi pas një intervistë, po të urojmë shumë suksese në krejt këto iniciativa fantastike që i merr. Faleminderit edhe për juve dhe përshëndetje për gjithë dëgjuesit tuaj. Shumë faleminderit Albert, me të vërtet je një shembull ideal i humanizmit, kështu që shumë faleminderit që ishe në studio dhe kënaqësi. Faleminderit. E kështu të dashur shikues, erdhëm edhe në fund të këtij edicioni. Ne ju falenderojmë shumë gjithë juve që keni qëndruar me neve për rreth 2 orë, edhe një falënderim